është gënjeshtër që ka presidenti ka sulmuar dhe ka kërkuar të shkojë para drejtësisë gjykate kushtetuese. Tani është gënjeshtër. Po e gjitha çfarë ka thënë presidenti nuk ta harkon. Po tani mos bëj zhurmuesi tash këtu. Po le, po zhurmuesi do të thotë që është gënjeshtër tani ta vërtetojmë. Komisioni do të avash, se nuk po flas për ty, po flas për njerëz. Komisioni është kërkuar që njëra prej gjykatës kushtetuese, ja ku është ai që është jurist, e cila mori përsipër individualisht për jo për çështjen e presidentit, për çështjen e gjykimit të zgjedhjeve lokale, që të mos dërgonte në Venecia pyetjet që gjykata kushtetuese u kërkoi palëve dhe nuk çoi pikërisht pyetjen e palës kërkuese, ajo që kishte vënë lëvizje gjykatën, kërkoi procedim disiplinor për para institucionit të drejtësisë, sikur se reforma e parashikon. Dhe në fal. Jo, lutem. Po qëndrojmë në pandeshme. Po qëndrojmë këtu po. Ta marrim këtë. Ore, aty gjykoi presidenti dhe aty apo nuk gjykoi? Fal, fal. Tek kjo që po thuaj, gjykoi. Gjykoi për aktin që kishte bërë. Jo, nuk gjykoi. Gjykoi që kishte bërë për atë akt. Jo, jo. Dhe para akt që kishte bërë. Ore, mos foç. Pun ka presidenti të thotë për gjykatën se çfarë duhet bëjnë dhe çfarë bëjnë. Po ç'është kjo tani? Fal, fal. Tash, jo se prit. Dhe presidenti nuk ishte presidenti gjykim. Ishte shoqata e bashkive që ishte vënë lëvizje. Kështu i ti mund të rreshtësh njëherë të gënjesh. Për një akt të presidentit. Po gënjen në mënyrë të tmerrshme. Jo, nuk gënjen. Po gënjen, gënjen. Tani ishte edhe të vërteta që janë. Ore, gjithë thua presidenti. Shoqata e bashkive ora ka kërkuar. Ore, ti ke zonë vetë vonë që nuk gënjen. Po gënjen. Po gënjen. Po shoqata e bashkive do flasësh tamam apo do shoqata e bashkive. Ore, po shoqata e bashkive thon ti thua presidenti. Po fol me mua, po të them një. Shoqata e bashkive. Për një akt të presidentit. Jo për një akt që kishte kryer presidenti. Shkërkoi legitimitetin e zgjedhjeve. Çfarë? Gjoti smerr vesh ato punën e mos. Për një akt që presidenti e kishte shpalë, e kishte zhdekretuar. Kjo ishte pali interesuar. Jo, shkoi ishte pali interesuar për legitimitetin e zgjedhjeve. Ti do të ditë çdo gjë të shbër paranoj presidenti puna jote. Ne po themi se janë të vërtetat juridike ato që ndrojnë atje. Nga për çfarë duhet gjykuar ishte apo si ishte e ligjshme zgjedhjet e. Ora po them komisioni disiplinor që verohet mos ai dek. Po jo për atë. Bëre një pretendim. Ora për çfarë po gjykoja ai? Ka një reagim.